Vai să gira și noi,
cu satină. Ori s-a lezit, s-a lezit, eu m-am negurit, ori le vai să gira cină, ia-l în potiru s-a plită. Oma Flori, hai de!
face misie proporțională. Bun, i-am dat ei mafii, nu se tu ai, domine. Ce spui, domnule? Recep Veliu. Ești mendel. Tu, Mita, Gjagjaj Mazi, Nusës. Tjetë mendel. E njetë jetë që unë... Gjoj, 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 Bajanjaku Krushku, Astrici. Nakja është babaj, që për të fiksoni këte. Daja i tretaj, plakon në ka pas punëtor, fa. Jebe norë në atëpon, edhe që një a i realizon të 100%. Tretaj. Daja, Gjagjaj, i dyrë. Po që vetë daje, bëja. Po vetë daje, daje puna. E kishtë të rëndi, pra me, në daroje. Vendri, i mathi, krushë. Gjagjaj i vogële i aty. U pasin të gëzurën në lorë, në trashgojën, në qëtë. Që ti pjem shkurt në e të mbaroj sotuna, një ponjë ka këtu shokjeri. Tjenë me ndërë, tjenë me ndërë. Qofte pandarë, pjesë në pjetëm, në trashgojën fare. Jetë dumë për të kalonë. Jetë dumë. Të gëzuar të gjithë. Të pashunë në të
Moia mana,
Sim.
zambëna.